filloi që nga ana e pedagogëve, zonja Zhupa, se disa që ne i kontaktuam për t'i ftuar edhe për të ndarë një bisedë bashk, thanë që shiko se duhet ta shohim mirë këtë projekt, se ndoshta diçka e mirë vjen bashk me të. Çfarë ndodhi në këtë muaj? Të gjithë, se shumë pak diskutime publike kishte, e vërtet, si çdo gjë në këtë vend, problemi për shumë unë shikoj edhe me këtë ligj. Problemi është që kërkimi shkencor shikohet si një çështje elitare. Kërkimi shkencor nuk është çështje elitare, është çështje kombëtare. Është çështje se si zhvillohet një shoqëri, është çështje kapitalit njerëzor që ka një shoqëri, e politikave zhvillimore të shoqërisë. Ti nuk mund të zhvillohesh si vend, si vendi i refugjatëve të palishëm që cilë Italia, si vendi mbetjeve toksike, si vendi drogës dhe si vendi krimit. Do duhet që të kenë zë profesorët, kapitali njërzor të rritet në Shqipëri, ne të advancojmë me shkencën dhe me metodat e reja të zhvillimit dhe jo t'i lëmë këto peng të politikës apo të qeverisë, kushdo qoftë qeveria. Pedagogët, unë e përmënda dhe në fillim, pedagogët sot janë të shtypur, Denisa. Pedagogët sot kanë hallin e në shumicën e tyre, kanë hallin që të mbyllin muajin, kanë hallin që të shkollojnë fedhe ata fëmijët e tyre, kanë hallin të mos kenë probleme me heqjen nga puna në mënyrë arbitrare, apo mos dhënje nesër të projekteve shkencore nga qeveria, se ti nesër që të financohesh për projekte shkencore, do duhet të drejtohesh qeverisë. Dhe ti qofse sot flet kundra qeverisë, kur e di që ata i kanë vota dhe do t'i kalojnë dhe nuk dëgjojnë asgjë, ti e riskuar nesër që mos marrësh ato fonde. E një qeveri që jep në buxhet parashikon 0.162%, pra 0.1% të prodhimit të brendshëm bruto për ta çuar për kërkimin shkencor, është një shoqëri e dështuar që nuk avancon. Dhe programin ton për 2030-ën sipas Ramës, prapë nuk arrim dot sa e ka Serbia sot, ne nuk arrim dot as në 2030. Si do eci kjo shoqëri? Si do rriten kapacitetet e këtyre profesorëve për të marrë pastaj edhe projekte europiane për te projekteve shqiptare? Se që ti të marrësh projekte europiane, do duhet që të kesh në CV projekte kombëtare. Do duhet që të rrisësh aftësitë të tua me punime të ndryshme dhe nuk mund të shkosh pa eksperiencë të marrësh një projekt europian apo fondet bashkimit europian. Dhe gjitha kjo bëhet për të mbajtur në nëntërysni elitën e vendit. Në një ju e patë, dhe ndoshta edhe do të kemë mundësi në biseda të ndalem, ju e patë Progress Raporti. Një nga shqetësimet themelore ishte liria e medias. Në momentin që Rama kap median, kap shkencën dhe intelektualët, manipulon organizatat ndërkombëtare në përmjet raporteve për monitorimin që i bën bashkëshortja e vetë, dhe lëviz gjithë propagandën, shoqërinë civile e sponsorizon në përmjet agjensisë të shoqërisë civile, ku i jep kryesisht fonde shoqërisë së majtë, dhe në këtë puzzle, ku ty gjithë opinioni publik dhe opinioni intelektual të dikohet dhe të vendoset nga një dorë, ti e ke shumë të vështirë pastaj që të ngjallësh reaksionin qytetar, revoltën qytetare, apo qytetarët që të kuptojnë se çfarë po ndodh me vendin kur ti kontrollon të gjitha formën e dijes, shkencës dhe propagandës në shoqëri. Dhe ky është sistemi që po krijon Edi Rama. Çfarë përgjegjësie keni edhe ju, zonja Zhupa, sepse ky projekt ligj kishte ardhur edhe në format të tjera më herët në Komisionin e Edukimit edhe të Mediave?